Qeveria e Kosovës tërhiqet nga vendimi për të konfiskuar targat e automjeteve që përdoren në veri të vendit dhe që nuk përmbajnë simbolet dhe mbishkrimet e Republikës së Kosovës. Kryeministri Albin Kurti tha se vendimi nuk do të zbatohet më 31 tetor, e kjo për arsye që të respektohet ndjeshmëria e ndërkombëtarëve për rendin në vend. Me këtë rast, nëpërmjet këtij sekuencimi dhe shkallëzimi, ne tregojmë edhe një herë seriozitetin ton që padyshim ta zbatojmë vendimin që kemi marrë, por në të njëjtën kohë të japim shans të gjithë atyre të cilët janë të interesuar që të integrohen. Kjo është mënyra që edhe ta zbatojmë rendin edhe ligjin, por në anën tjetër edhe ta kemi përgjigjen tonë për ndjeshmërinë e shtuar edhe ndërkombëtare sa i përket paqes dhe sigurisë në vendin tonë, por jo vetëm. Sipas vendimit të ri, deri më 21 nëntor do të jetë masa e qortimit, deri më 21 janar do të aplikohen gjoba, vendim që do të zgjas deri më 21 prill të vitit të ardhshëm, kur parashikohet të mos ketë targa të tjera në Kosovë. Serbët në veri përdorin targa me emrat e qyteteve të Kosovës të shkruara në gjuhën serbe dhe refuzojnë ato që lëshohen nga autoritetet kosovare. Ata kërcënuan me bllokim të rrugëve dhe dogjën disa automjete të cilat kishin zbatuar vendimin e konvertimit. Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian negociuan për javësh me qeverinë e Kurtit për të shtyrë afatet.